Gjermani Felix Weyer do të jetë arbitri kryesor i ndeshjes Shqipëri-Itali. Këtë sezon, 43 vjeçari nga Berlini ka arbitruar 18 ndeshje të Bundesligës dhe 4 përballje në Champions League. Emri i tij nuk është i panjohur në futbollin botror, pasi në vitin 2005 ai u skualifikua për 6 muaj për shkak se ishte përfshirë në trukimin e një ndeshje në kampionatin gjerman. Me profesion agent imobiliar ai do të gjykojë takimin në Dortmund së bashku me dy ndihmësat e tij, Stefan Lung dhe Mayer Aschmüller. Një sfidë që me rëndësinë maksimale për secilin kombëtar pasi nga kjo ndeshje mund varet shumë edhe vazhdimësia e tyre në Euro 2024.